Një ditë pas arrestimit të grupit me 3 persona të dyshuar si të përfshirë në falsifikimin e dokumenteve dhe kartave të identitetit të vendeve të huaja, policia ka zbardhur faktet e reja. Hetuesit thonë se në momentin e arrestimit të Pierim Brahimajt, është kapur në momentin kur po prodhonte një pjesë të një pasaporte dhe karte identiteti spanjolle. Pikërisht, karta identiteti të vendeve perëndimore apo pjesë e vendeve të Bashkimit Evropian përdoret nga grupet e trafikut. Hetuesit thonë se Pierim Brahima i njohur edhe me emrin Del Piero, për shkak të adhurimit të tij për ish-yllin e Juventusit dhe të Italisë. Sipas burimeve të policisë, grupi më sipër nuk merrej vetë direkt me trafikimin e personave, por se kur i vinin porosi, i realizonin. Më pas personat me këto dokumente udhëtonin nga aeroporti dytësor në Europë në drejtim të aeroporteve dytësore të ish-yllit britanik. Po kështu, dyshohet se veproi edhe për persona që donin të udhëtonin në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një kartë identiteti, e cila sipas hetuesve të policisë, shitej për një shumë prej 30.000 lekë të reja deri në 300 euro. Baba i Pierim Brahimajt mohon që djali i tij të jetë përfshirë në një aktivitet kriminal të falsifikimit të dokumenteve. E kanë egzageruar, e kanë bërë me lidhje me Amerikën. Që unë s'jam marrë në njerë, asë s'kam kontaktuar me dikoj që të bizetoj për Amerikën. Jo mo që të kem punuar unë apo të quni im për Amerikën. Më më thamë për qaj ke këto aparaturat, i thashtë në ishë laptop i gosës, kjo është printer. U thashtë letër nga prokuroria, nuk ka problem, thashtë do vi letër nga prokuroria. Po kemi urdhë për kontrol. Në moment parë, thritën djalin time dhe i hodhën prangat. Pse i hodhën prangat, i thashtë? Tha, kemi urdhë nga prokuroria për ndalim. Për qarë syrë, do të themi ne, s'ka problem. Veç tre të arrestuarve, prokuroria ka vënë në akuzë dhe dy personat të tjerë të dyshuar se kanë lidhje me një grup që kontrabandonin njerëz në drejtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky grup është goditur vitin e kaluar nga policia e shtetit pas një hetimi disa mujor.